Zbërthehet Ilir Shaqiri, rrëfehet për raportin me Sabianin, ja çfarë thot për programin e Donald Veshaj. Balerini Ilir Shaqiri ka dhënë së fundmi një intervist. Ai ka thënë, unë mendoj që ai ka folur për marrëdhënien me Sabianin, ku përfol se raporti tyre nuk është më si më parë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Unë mendoj që ne të dy i kemi dhënë shumë njëri tjetrit si brenda dhe jashtë shtëpisë. Kur dikush bën për mua, di ta vlerësoj dhe ta rikëmbej pa ma kërkuar askush. Rëndësi ka kur miqtë din çfarë bëjnë dhe flasin në situata të ndryshme. Për më tepër kur jemi në qendër të vëmendjes dhe para syve të publikut. Gjithsesi mendoj që Sabiani është njëri nga ata që nëse ka qëndruar më afër një herë i kam treguar që di ta vlerësoj 10 herë. Si me fjalë ashtu dhe me vepra, pastaj fjalët e tepërta janë fukarallëk dhe komentet e lagjës të kunst kanë asnjë efekt. Gjithashtu ai foli edhe për emisionin e Donaldit. Ai shtoi se titulli i emisionit duhet i përshtatet Donaldit për këtë arsye ka lënë që të flasë në shtëpinë e tij. Sepse doja Talia të fliste në shtëpinë e tij. Në fund të fundit është programi i tij dhe titulli duhet i përshtatet Donaldit jo mua. Të përsëritim Big Brother VIP në ditën e 137 të ti, mendoj se nuk do të kishte kuptim për vetë titullin e emisionit, theksoi Iliri ndër të tjera përsa i përket Sabianit dhe Donaldit. Thank you.